السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Një pyetje që shtrohet, sidomos në këtë kohë, ajo shtrohet më shumë se kurrë nga të rinjt dhe në shoqërinë në përgjithësi nga ata njerëz të cilët janë kundër fesë ose duke mos patur udhëzim të saktë që janë jo vetëm kundër fesë, por janë edhe ateist. Pyetja e tyre është: nëse ke virtyte të mira ose nëse arsimi laik të pajis me virtyte të mira, cila është arsyeja që të ndjekësh në një fe? Derisa edhe feja pretendon të pajis me virtyte të mira, ose të paktën fetarët kështu thonë. Dhe nëse ne kemi virtyte edhe pa pasur në një fe, atër cili është ndryshimi, cila është nevoja e ndjekjes së fesë? Madje thuhet se sipas tyre, në përgjithësi njerëzit që nuk janë fetar kanë virtytet më të mira se sa njerëzit që janë fetar. Në këtë kuadër, sidomos Islamin e nxjerrin në shënjestër, sepse istarët e feve të tjera në përgjithësi janë shkëputur nga fetë e tyre. Vetëm Islami është ajo fe, ndjekësit e të cilit shumica prej tyre e tregojnë përkatësinë e tyre fetare, ose edhe ata muslimanë që nuk janë praktikant, nuk ngurojnë të tregojnë përkatësinë e tyre fetare. Pra tregojnë se janë musliman. Dhe për këtë arsye, ky sulm në të vërtet është ndaj Islamit. Dhe në përpjekje për t'i larguar nga feja, paraqesin argumente të ndryshme për t'i helmuar të rinjtë e të reja tona. Sidomos në vendet perëndimore. Mënyra e të shkolluarit në këto vende nxit shumë për kërkimin. Kjo është një gjë shumë e mirë. Në fakt duhet të kesh vëmendje për kërkimin, por duhet edhe të ndjekësh mënyra të sakta. Pra të rinjt e të rejat, kur këto pyetje
i sjellin tek prindërit ose tek të mëdhenjtë e tyre. Ata, pra prindërit e tyre, ose nuk gjejnë mundësi të përgjigjen për shkak të angazhimeve të tyre në jetën financiare e tjera, ose nuk din të përgjigjen se nuk kanë dije. Dhe për këtë arsye, të rinjt, duke mos gjetur në një përgjigje prej prindërve të tyre, devjohen. Madje prindërit insistojnë të ndalojnë fëmijët që të bëjnë pyetje të tilla, ose ndodh që prindërit u japin përgjigje, por përgjigja e tyre kundërshton praktikën dhe veprat e tyre. Dhe për këtë arsye, prindërit, të rinjt ndalin në përfundimin se feja, sidomos feja islame që thot që pretendon të jetë më e përsosur, mund të jetë edhe që jep zgjidhjen e çdo problemi siç pretendon, por problemet e kohës, pra problemet bashkëkohore janë të tilla që zgjidhja e tyre nuk gjendet në islam. Dhe kështu pra ata largohen nga feja dhe bien në grackën e atyre njerëzve të cilët qëndrojnë të gatshëm për t'i larguar ata nga besimi. Për këtë arsye, Islami, edhe pse ka një mësimin më të bukur, më të përsosur, është një fe e gjallë, prapë se prapë ndër muslimanët sot ka njerëz të cilët jo vetëm që janë larg fesë, por e mohojnë edhe ekzistencën e Zotit. Në këtë situatë, përgjegjësia jonë, përgjegjësia gjithë secilit nga ne, është që si të shpëtojmë veten në rast parë, të bëjmë veten praktikant të besimit ton, edhe si të shpëtojmë edhe pasardhësit tanë. Nuk ka asnjë dyshim se Islami është një fe e përsosur. Dhe ajo, pra Islami paraqet zgjidhjen e shumë problemeve. Dhe Kurani famlart është një libër i përsosur. Dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam na tregoi modelin e përkryer të praktikuarit të Kuranit. Edhe duke e parë pikërisht modelin e tij, sahabët sollën një revolucion në jetën e tyre. Ata e kuptuan edhe besimin, pra edhe fenë, edhe virtytet. Madje ata patën edhe përparimin material, por ditën që t'i ndanin të trija këto gjëra në vendin e vet. Prandaj edhe të rinj tanë, madje mund them të moshuarit tanë, duhet të dinë, sepse ata e kanë përgjegjësi për t'i mbajtur në ekuilibër pasardhësit, që ne duhet të dim lidhjen e veçantë që ekziston midis rregullimit, midis virtyteve, midis besimit dhe midis përparimit material. Edhe duke kuptuar këtë lidhje, ta pasqyrojmë atë në jetën tonë. Nëse do ta kuptojnë të moshuarit këtë sekret, atëherë ata do t'i shpëtojnë pasardhësit, të rinjt. Nëse të rinjt do ta kuptojnë këtë sekret, atëherë atyre do t'u hapen rrugët e përparimit edhe shpirtëror, edhe material. Edhe ata do të kuptojnë se sa i bukur është mësimi i Islamit. Dhe do të kuptojnë se gjithë ata që flasin kundër tij janë gënjeshtar. Kjo pyetje, kjo çështje, kjo mesele që ngrihet sidomos nga ata njerëz që janë kundra fesë, nuk është diçka e re. Edhe më përpara tek tuk ngriheshin pyetje të tilla. Si gjithmonë ata që akuzojnë fen përpiqen të nxjerrin pyetje të tilla në mënyrë që feja të vihej në shënjestër të akuzave të tyre. Sepse fen asnjëherë ata nuk u përpoqën ta kuptojnë drejtësisht.
Dhe së dyti, të ashtu quajturit dietar fetar, duke mos kuptuar fen mirë ose duke paraqitur fen në mënyrë të gabuar, i larguan edhe më shumë intelektualet, shtresën intelektuale nga feja. Në këtë kohë, Allahu i Madhërisëm na mëshiroi, na bëri favor që për t'i zgjidhur pikërisht problemet e tilla na dërgoi Mesiun e premtuar alayhis salam. Ai na bëri që ta kuptojmë zgjidhjen e këtyre problemeve. Kalifi i dytë i Mesiut të premtuar në një hutbe ka hedhur dritë mbi këtë çështje dhe tregon se virtytet, përparimi material dhe besimi, çfarë lidhje kanë këto tri gjëra dhe Islami si i shikon këto tri gjëra, cili është raporti i tyre. Dhe vetë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam me praktikën e tij, me modelin e tij, çfarë na shpjegoi rreth këtyre tre çështjeve. Pra, si që thash, kalifi i dytë i Mesiut të premtuar në një hutbe të tij hodhi dritë mbi këtë çështje, duke përfituar pikërisht nga hutba e tij, unë këtë çështje dua t'ju tregoj sot. Ne botës i themi se edhe kjo është plotësisht e vërtetë që Islami është një fe e tillë që Zoti që është prej Zotit dhe është plotësisht në përputhje me natyrshmërinë e njeriut. Duke e marrë parasysh këtë që Islami është një fe që përputhet me natyrën e njeriut, Hazret Kalifi i dytë i Mesiut të premtuar alayhis salam thot: feja dhe virtytet dhe ato gjërat që janë që kanë të bëjnë me trupin e njeriut janë kaq të lidhura me njëra tjetrën saqë nuk vështirë ti bësh dallim midis tyre. Disa ai që beson në fe, ai nuk e ndan dot virtytet nga feja, e as nuk mund të thot dot se feja e ka bërë të pavarur nga bota materiale. Po të kishte këtë mendim, po të kishte të drejtë në këtë mendim, atëherë rrota e përparimit të botës materiale do të ndale. Pra, këto gjëra, këto të trija janë të ndërlidhura njëra me tjetrën, edhe feja, edhe virtytet, edhe përparimi material. Megjithatë, kanë edhe një farë dallimi midis tyre. Ata që nuk besojnë në fe, përpiqen të distancohen duke thënë se virtytet e mira dhe përparimi material janë nevojë të njeriut. Por një musliman i vërtet thot se jo, ka nevojë edhe për fen, sepse ajo të çon drejt Zotit. Pra, ka dallim të këndvështrimit se si e shikojmë këtë temë edhe si do të bëjmë lidhje të këtyre tre pikave. Fetë e tjera tashmë janë të vdekura. Islami është ajo fe e cila provon lidhjen e këtyre treve. Por shumica e muslimanëve, duke mos kuptuar realitetin e fesë, i kanë paraqitur në mënyrë të gabuar këto tri gjëra. Virtytet edhe përparimin material e kanë lidhur me fen deri në egzagerim. Aq shumë saqë në vend që ta zbukuronin fen, e kanë shëmtuar akoma më shumë për të tjerët.
Edhe kështu njerëzit largohen nga feja, duke u nisur nga namazi, agjërimi, deri në gjëra të tjera, siç për shembull themelimi i një organizate, mbledhje dhe evente të tjera. Sipas tyre të gjitha këto janë pjesë të pashkëputshme të Islamit dhe ai që nuk merr pjesë në këto është mohues, kafir. Sipas tyre. Pra këto gjëra nëse përhapen në këtë mënyrë, atëherë përfshin gjithçka. Atëherë mbetet vetëm muslimani dhe kafiri. Kjo është arsye se janë krijuar organizata të ndryshme ekstremiste, të cilat përpiqen ta vendosin Islamin sipas fesë të tyre, të krijuar në mendjen e tyre. Në Siri, për shembull, në Irak, në Afganistan, në Pakistan, këtë që të ta shikoni, që në emër të fesë, ata përpiqen të vendosin ligjet e tyre. Në Irak dhe në Siri, ai shtet i ashtu quajtur islamik që është krijuar, aty ka qenë një gazetar francez që u lirua edhe pra erdhi duke shpëtuar veten, ju tregova edhe më përpara se atje ai kishte parë disa gjëra, pra ai edhe kishte dijeni për Islamin, kishte lexuar Kur'anin dhe hadithet, edhe duke parë gjërat siç bëheshin atje, u tha atyre njerëzve që këto gjëra nuk janë sipas Islamit. Edhe ata autoritarë që ishin i than, ju përgjigjen se ne nuk dim se çfarë është shkruar në Kur'an apo në hadithe. Ne dim se këto janë ligjet tona, edhe këto do t'i zbatojmë. Pra, kështu ata e kanë larguar botën nga Islami. Akoma më larg, duke shkuar akoma më larg, pastaj ka dietar të cilët kanë sajuar mezhebin e tyre. Në Yemen dy grupe, edhe pse të dyja janë të gabuara, por zgjidhja nuk është që të vrasim fëmijët e pafajshëm. Pra u përkeqësua kaq shumë gjendja sa që çdo dietar ka mezhebin e vet. Thuhet se filan dietar ka këtë mezheb, filani e ka këtë mezheb, e kështu me radhë. Në këtë mënyrë nuk mbetet asnjë realitet në Islamin e tyre. Dhe për këtë arsye, njerëzit që i ndjekin këta lloj dietarësh, shumica prej tyre largohen nga feja. Në emër të spiritualitetit, një Zot e di se çfarë ndodh, çfarë bëjnë ata. Nga ana tjetër, ata të cilët janë larg fesë, pra të botës perëndimore edhe të tjera, ata përpiqen që spiritualitetin dhe virtytet t'i bëjnë pjesë të botës materiale. Edhe kur flasin ose diskutojnë rreth shpalljes, rreth komunikimit me Zotin, ata thonë se kjo është pjesë, kjo është mendimi i njeriut. Kur ata flasin për virtytet, flasin për arsye sepse thonë se këto do t'i bëjnë dobi njeriut. Kur studiojnë për fen, japin për arsyetimin e tyre që njerëzit e nivelit të ulët përpiqen të largohen mëkateve duke gjetur mbështetje tek besimi. Dhe kështu ata me anë të fesë
arrin në një farë sipas tyre, pra arrin në një farë mënyre një niveli të caktuar virtytesh. Por sipas tyre, ata që kanë virtyte para se të ndiqnin fen, nuk kanë nevojë për të ndjekur në një fe. Por, po të thellohemi, po të shikojmë me vëmendje, përparimi material, virtytet dhe feja janë kaq të afërta njëra me tjetrën, saqë një njeri i thjesht nuk mund t'i dallojë dot kufit e tyre, ku shkrihen dhe ku fillojnë. Për ta kuptuar këtë, ne duhet ta shikojmë, duhet ta studiojmë jetën e pastër të të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam. Ai ka qenë edhe reformator i botës përparimtare, edhe reformator i edhe të virtyteve dhe edhe të spiritualitetit. Jeta e tij mbledh të trija, të gjitha. Nëse në njërin anë ai porosit se ad-duau mukhul ibada, pra lutja është thelbi i fesë, në anën tjetër ai jep porosit të ndryshme për sësmërinë spirituale. Nuk thot që falni namaz dhe kaq, por thot që ju duhet t'i kaloni nivelet e spiritualitetit. Lidhja e lutjes midis Zotit dhe robit është e tillë siç është ajo midis fëmijës dhe nënës. Dua do të thot thirrje, dhe njeriu bën thirrje atëherë kur është i vetëdijshëm se do t'i përgjigjet. Njeriu nuk thras armikun. Në këtë pikpamje, si duhet të shikojmë lutjen? Si duhet të bëjmë lutjen? Kalifi i dytë i Mesihut Premtues Islam thotë që në lutje duhet të kenë 3 gjëra. Lutja duhet të ketë 3 gjëra. Së pari, lutësi duhet të ketë besim në zemër që lutja e tij do të pranohet. Së dyti, lutësi duhet të jetë i vetëdijshëm se atij që i lutet ka fuqi ta ndihmojë atë. Së treti, ai duhet të ketë një lidhje emocionale me atë të cilin e lut. Pra, midis këtyre dyve të ketë një lidhje emocionale. Dy të parat janë arsye të logjikshme, sepse nëse nuk ke besim se që lutja jote do të pranohet, dhe nëse nuk ke besim që ai të cilin ti e përgjëron do të ndihmojë, atëherë kot po bën lutje. Dhe mjeti i tretë është mjet shpirtëror, emocional. Sepse ajo vjen nga dashuria. Kur njeriu është në hall, në vështirësi, me sytë mbyllur, ai e thërret atë që ka më të dashur. Ashtu siç një fëmijë ka lidhje me nënën e tij. Pavarësisht nga fakti se nëna mund të ndihmojë fëmijën apo jo, fëmia atë e thërret. Për shembull, një fëmijë që është duke u mbytur në det, ai edhe pse e di se nëna nuk di të notojë, ai atë do të thras. Sepse kjo është një lidhje emocionale. Dikë tjetër nuk e thërret. Kjo është një lidhje emocionale, siç u thash. Edhe për këtë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam tha ad-du'a mukhul ibada. Lutja është thelbi i besimit. Pa lutje njeriu nuk mund të përsosë spiritualitetin e tij. Prandaj profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka treguar që lidhja midis Zotit dhe robit është ajo e fëmijës dhe nënës. Dhe prandaj në mënyrë të vetëdijshme profeti sallallahu alaihi wasallam thotë, vraponi drejt Zotit. Pastaj po të shohim tek virtytet, ne shohim se
kemi kaq shumë gjëra të imta në jetën e tij, saqë ai i ka marrë parasysh virtytet edhe në gjërat më të vogla. Bie fjala mirësjellja me gratë, me bashortet. Sepse kjo është një ndër virtyt themelor në shoqërinë tonë, sepse nëse nuk do të jetë kjo, shoqëria nuk është e shëndosh. Rrëfehet se kur bashortja e profetit sallallahu alaihi wasallam pinte ujë nga ndonjë enë, nga ndonjë gotë, profeti sallallahu alaihi wasallam e pinte ujin nga e njëjta gotë dhe nga i njëjti vend ku kishte pirë bashortja. Kjo është diçka e vogël, por jep një mësim shumë të madh që dashuria njerëzore nuk fillon nuk shtohet nga gjërat e mëdha, por nga gjërat e vogla. Por përveç kësaj, ai ka dhënë mësime të arta edhe në gjërat madhore që në aspektin e virtyteve. Edhe po të lexosh jetën e tij, na duket sikur gjithë profeti sallallahu alajhi wasallam gjatë gjithë jetës ka studiuar vetëm virtytet, ka shfaqur vetëm virtytet. Virtytet që duhet i shfaqësh në marrëdhëniet me të afërmit, në marrëdhëniet me të njerëzit e tjerë, karakteri vetjak i njeriu si duhet jetë, të jesh larg gënjeshtrës, pabesisë, mashtrimit, e të jesh i pajisur me vlera që i zvendësojnë këto. Të gjitha këto janë të tilla që ne profetin sallallahu alaihi wasallam e gjejmë modelin më të përsosur. Një njeri edhe sikur të gëzoj 20 jetë, nuk mund të dalë kaq i shkëlqyer në jetën e tij, siç ka qenë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe së treti është përparimi material. Edhe në këtë aspekt ne shohim se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka dhënë udhëzime të arta për të pasur një jetë qytetar. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka dhënë porosi për zgjerimin e rrugëve, për mundësinë e ujit të pastër e të pijshëm, për ndërtimin e shtëpive të gjëra. Sot inxhinierët na tërheqin vëmendje për këto gjëra. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka folur gjithësisht për këto gjëra. Ai ka tërhequr vëmendjen për jetën, për elementet edhe të vogla edhe të mëdha të jetës shoqërore, qoftë që kanë lidhje me jetën shoqërore, qoftë me tregti, qoftë me industri. Megjithatë, ai nuk ka lidhur çdo gjë me fen, siç bëjnë të ashtu quajturit dietar të sautëm të fesë. Për shembull, rrëfehet se një herë disa sahabë që ishin bujq në kopshtin e tyre të hurmës, shartonin hurmën mashkull me hurmën femër. Ndërkohë aty kaloi profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe i pa dhe u tha: "Çfarë të keqe ka nëse nuk do ta bëni një gjë të tillë dhe lini që ato ti bashkoj era?" Ata hoqën dorë nga ky veprim. Pra atë vit nuk patën shumë të vjelat. Hurma më pak u doli. Profeti sallallahu alaihi wasallam i pyeti arsyen. Ata ju përgjigjen: "Ju vetë na keni thënë të mos i shartonim hurmat në këtë mënyrë, o i dërguari i Allahut." Ai tha: "Unë nuk ju dash urdhër në këto gjëra materiale, ju dini më mirë se unë." Kalifi i dytë i Mesihut Premtuar selam thot: "Ja këtu i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e ndau një gjë materiale nga feja. Ajo gjuhë që u kishte thënë sahabëve se pse i bashkoni hurmën mashkull me femrën, ka qenë
gjuha e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, që u tregonte porositë ndryshme të Zotit të Madhërisëm. Por edhe ajo gjuhë ka qenë gjuha e profetit, e cila i ndau disa gjëra materiale, duke u thënë sahabëve, ju dini më mirë në këtë fushë. Por hoxhallarët e sotëm, edhe kur të thonë në një fjalë që të jetë krejt e pamundur nga këndvështrimi logjik, e bëjnë pjesë të Islamit, dhe çdo kush që nuk e pranon atë e përjashtojnë nga Islami, duke e quajtur qafir, blasfemi bërës dhe renegat. Nga në tjetër, kemi grupin e të ashtu quajturit përparuar, pra edhe ose të perëndimor. Sipas tyre, nuk ka nevojë të ndjekësh fen. Ata nuk i vlerësojnë mirë edhe virtytet në fakt. Çdo gjë ata e quajnë materiale. Madje, Kalifi dytë thotë se madje, sipas tyre, nuk ka më pyetje se Zoti a ka krijuar botën apo jo, ose kjo botë ka një krijues apo jo, por pyetja është, pra sipas tyre, si e ka krijuar njeriu Zotin? Nauzubillah. Sipas tyre, Zoti është një krijesë që ka dalë me evolucionin e njeriut. Madje, sipas tyre, Zoti edhe sikur të ketë në një realitet, realiteti i tij është vetëm forma më e përsosur e shfaqjes njerëzore. Sipas tyre, njeriu ka qenë në kërkim të një modeli të përsosur. Fillimisht, kur ai nuk e gjeti këtë model në rrethin e tij, në veten e tij, ai e ka kërkuar jashtë njerëzores. Pra, ka krijuar një skicë dhe atë e quajti Zot. Përpjekja e parë për ta, sipas tyre, për ta mbyllur si skicën e Zotit nuk u plotësua, dhe avasha me kalimin e kohës erdhën fe të tjera dhe u kompletua skica e Zotit, pra sipas filozofëve të sotëm. Disa filozofë në atë kohë edhe besonin në një Zot të tillë, por ata që erdhën më vonë, duke parë se një Zot i tillë është sajes e njeriut, ata u larguan nga feja. Dhe sot, pikrisht për këtë arsye, që Zoti është një sajes e njeriut, shumë nga filozofët janë bërë ateist. Madje në emër të ndritjes mendore, në emër të përparimit, bota perëndimore thuajse nuk beson në Zot. Dhe gjithçka e quajnë vetëm përparimin material dhe virtytet. Nga në tjetër, këtij zjarri i fryn akoma më shumë dietarët fetar të sotëm, të cilët duke lidhur çdo gjë me fen, krijojnë një shëmti të papranueshme. Pra në këtë mënyrë edhe ata që e mohojnë Zotin kanë gabuar, dhe njëkohësisht edhe ata që besojnë në Zot dhe që kanë paraqitur Zotin dhe fen në këtë mënyrë kanë gabuar. Ne Ahmedianët jemi fatlum që Mesihu premtuar alayhis salam na udhëzoi në këto gjëra, në atë mënyrë që ai na tërheq vëmendjen se për ta kuptuar të vërtetën studiojeni jetën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ai na tregoi sekretin se në çdo gjë duhet të bësh drejtësi. Kjo është feja e vërtet. Ai thot, pavarësisht se adhurimi është i domosdoshëm, i nevojshëm, megjithatë,
wali nafsika alayka haqqun wali zawjika alayka haqqun wali jarika alayka haqqun. Domethënë, edhe nefsi yt ka të drejtën e vet, edhe bashortja ka të drejtën e vet, edhe fëmijë ka të drejtën e vet. Dhe për të arritur këto, ne duhet të ndjekim 3 lloj mjetësh. Se pari është lutja. Pra, të anosh nga Zoti, të përkulesh para Tij e të adhurosh atë. E së dyti, ta kontrollosh veten, të ishi vetëpërmbajtur, dhe së treti të kesh sinqeritet në profesionin tënd, në punën tënde, edhe të bësh kërkim për të përparuar. Nëse do të mendojmë thellë për të përmbushur të drejtat e nefsit, kemi nevojë të bëjmë lutje sa më shumë, kemi nevojë të jemi vetëpërmbajtur, sepse pikrisht nga mospërmbajtja ne dalim nga drejtësia dhe po ashtu duke shtuar dijen ton, duke gjetur përparimin në botën materiale, ne mund të përmirësojmë jetën tonë shpirtërore. Po ashtu edhe për të përmbushur të drejtat e të afërmve, gjithashtu ka nevojë për lutje. Në të njëjtën mënyrë, edhe për të drejtat e fëmijët, për të përmbushur të drejtat e fëmijët, domethënë të drejtat e shoqërisë, ka nevojë për lutje. Ka nevojë që ne të përkulemi para Zotit e të kërkojmë ndihmë. Dhe ka nevojë që të kërkojmë ndihmë për të përmbushur detyrat tona. Për shembull, një ndër detyrat është që ne të japim mesazhin e fesë së vërtetë. Dhe pastaj, po nga ky këndvështrim, ka nevojë që ne të mendojmë edhe për përparimin e kombit. Nëse ne do të jetojmë në shoqëri me këtë mendim, nëse çdo kush nga ne do të veprojë në këtë mënyrë, atëherë ajo shoqëri do të përsoset, do të përparohet edhe nga ana shpirtërore, edhe nga ana e virtyteve, edhe nga ana materiale. Muslimanët kanë rënë dhe arsyeja e tyre është që ata e paraqitën Zotin, i dhanë përparësi Zotit, por jo Zotit të vërtet. Por mendimet e tyre ata i quajtën Zot. Ata nuk i dhanë përparësi fesë që kishte dërguar Zoti i Madhërisëm. Sepse po të bënin një gjë të tillë, ata do të kujdeseshin edhe për gjëra të tjera. Edhe rezultati është që në vend që t'u tregonin të tjerëve mirësitë e Islamit, ata vetë janë bërë pre e fesë së krijuar prej tyre, aq keq sa që një musliman vret muslimanin tjetër. Një musliman dëmton muslimanin tjetër. Në këtë mënyrë ata nuk gëzuan as fen e as botën. Përveç se për çdo gjë janë të detyruar të shtryjnë dorën para vendeve të tjera. Kjo është situata e botës muslimane sot. Ndërsa popujt perëndimor, të cilët e larguan fen edhe i dhanë përparësi botës, por ata të paktën e arritën botën. Edhe pse zgjodhen një rrugë të gabuar dhe zgjodhen një synim të gabuar, por ata e arritën synimin. Por muslimanët nuk e gëzuan as botën e as fen. Pra, për të sjellë reformë tek këto të dy llojet e njerëzve, në këtë kohë Zoti ka dërguar Mesiun e premtuar selam. Dhe Zoti pikërisht në një situatë të tillë dërgon të dërguarit e tij, të cilët
sjellin udhëzimin e vërtet dhe tregojnë fen në fenet në vendin e vet, virtytet në vendin e vet edhe botën në vendin e vet. Në dukje ata sjellin një mesazh shpirtëror, por një mesazh vinë me një mesazh i cili i bashkon këto të trija. Për përparimin shpirtëror është më së e nevojshme përsosmëria e virtyteve. Dhe për virtytet është e nevojshme edhe përparimi botës material. Por nuk mundet që nuk është domosdoshme që ai që ka botën të përparuar të ketë edhe virtytet edhe të ketë shpirtëroren. Ose ai që ka virtytet të ketë edhe spiritualitetin edhe botën materiale. Në fakt, qëllimi i krijimit të njeriut sipas Zotit është që njeriu të shkojë drejt Zotit. Edhe në këtë rrugtim ai i gjen të trija, edhe Zotin, edhe virtytet, edhe përparimin material. Zoti i Madhërisëm thot se besimtari i përsosur i gjen të gjitha përparimet, ndërsa ai që është i angazhuar vetëm në botën materiale, për të thot dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya. Ai ka hedhur gjithë mundin e vet në jetën e kësaj bote. Kalifi i dytë i Mesihut premtuar Islam jep një shembull, thot se kjo tregon që ai që gëzon spiritualitetin ka një shkallë, domethënë nga lart e poshtë ka një shkallë, por nga poshtë e lart nuk ka shkallë. Pra, një që angazhohet vetëm në botën materiale nuk ka shkallë që të shkojë drejt spiritualitetit, por një që e arrin spiritualitetin e ka një shkallë për t'i gëzuar dy gjërat e tjera. Përpjekjet për t'i arritur virtytet, vetëm virtytet, janë në një rreth, edhe nuk kalojnë në rrethin tjetër. Po ashtu përpjekjet për të arritur botën materiale mbeten në rrethin e vet. Ndërsa përpjekjet për të arritur spiritualitetin kalojnë në të trija rrethet. Sahabët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk bënin bejt në dorën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam duke thënë se ne do t'i zgjerojmë rrugët, ne do t'i bëjmë shtëpitë të bukura, ne do të bëjmë një shoqëri të shëndosh, por vetëm bënin bejt duke thënë se la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut dhe Muhamedi është i dërguari i tij. Edhe duke i përmbajtur kësaj, atyre u përsoseshin virtytet. Ata përparonin edhe në botën materiale, për shkak se ata ishin të sinqert në tregti, tregtarët e tjerë pa frikë besonin tek ta. Populli, edhe pse jo musliman, besonte tek ata. Në kohën e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu, në një kohë kur të krishterët e Sirisë i sulmonin muslimanët, edhe për shkak se ata ishin në shumicë, muslimanët e atij vendi u detyruan të largoheshin nga Siria, populli pavarësisht se ishte i krishterë, dhe edhe ai që e sulmonte ishte i krishterë, ata qanin me lot vetëm për arsye sepse muslimanët që ishin organizator në atë shtet u largoheshin nga vendi i tyre. Edhe ata u jepnin premtime muslimanëve që ju qëndroni këtu, ne do t'ju ndihmojmë për të luftuar kundër të krishterëve të Sirisë. Pra, duhet ditur që mbretëria e muslimanëve në atë kohë nuk ka qenë materiale, por ka qenë shpirtërore. Ka qenë ajo që ata që kishin gjetur në saj të fesë. Edhe për këtë arsye, të tjerët gëzoheshin nga mbretëria e tyre. Pra, muslimanët e gëzuan mbretërinë në saj të shahadetit la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Por
dëshmimi i tyre nuk ka qenë vetëm me gojë, por me gjithë shpirt e zemër. Ata që bëjnë një dëshmi të tillë vetëm me gojë, atyre u hiqet edhe bota edhe shpirti. Ndërsa ai që bën një gjë të tillë me gjithë zemër, i gëzon të dyja, sikur muslimanët e sotëm, sidomos liderët e tyre, ti kuptonin këto gjëra. Kalifi i dytë, Mesihu premtuar alayhis salam jepte një shembull të një tregtari se si duhet të kemi lidhje me Zotin, çfarë përfitimi mund të kemi me lidhjen me Zotin. Ai tregtar ka pasur një shumë të majme në shtëpinë e tij dhe do të shkonte për një udhtim. Mendoi që t'ja linte atë shumë kadiut, edhe pra shkoi tek ai, ja la kadiut shumën edhe i tha se po shkoj për udhtim, kur të kthehem do t'i marr prap. Tregtari shkoi për udhtim, kur u kthye e takoi kadiun edhe pyeti, i tha më jep ato parat. Kadiu refuzoi kategorikisht. Kadiu tregoi shenjat, tha se kisha në këtë qese, në filan qese, i kisha kaq shumë para. Por Kadiu refuzoi dhe tha se unë nuk i mbaj parat e tjerëve. Ai u habit, por ai nuk ishte ndonjë dëshmi. Dikush i tha që mbreti në filan ditë hap oborin e tij edhe njerëzit e thjesht kanë mundësi të paraqesin ankesat. Ai shkon dhe i tregon mbretit gjithë ngjarjen. Mbreti thot se nga që ti nuk ke ndonjë dëshmi, unë nuk mund ta kap dot Kadiun. Por thot në filan ditë unë dal me parin time dhe edhe Kadiu duhet të jetë aty për të më mirëpritur. Ti duhet të qëndrosh pranë Kadiut, edhe unë kur të kaloj pranë ti do të përshëndes ty, edhe ti nuk duhet të trembësh, por të japësh përgjigje në mënyrë të thjeshtë. Unë të bisedoj me ty sikur je miku im. Dhe kur të pyesun pse nuk erdhe prej kaq shumë kohe, ti do më thuash se kam qenë në udhtim edhe pas udhtimit kam pasur një mosmarrveshje me një person të cilit i kam lënë një amanet edhe tani ai nuk po më kthen, edhe unë do të them se pse s'ma solli këtë çështjen tek unë që ta zgjidhja. Edhe të më thuash se jo, do mundohem ta zgjidh vetë, nëse nuk e bëj do vi tek ju. Ai thot, mirë, kështu do bëj. Kështu që mbreti del një ditë në popull, tregtari aty qëndron pranë Kadiut dhe ndos gjithë ajo bisedë e planifikuar. Kadiu e dëgjon bisedën dhe u habit. Sa largohet mbreti, Kadiu vjen tek ky person dhe e pyet, më fal se kisha ardhur një ditë tek unë dhe më kishte pyetur për një amanet që kishe lënë. Unë kam kujtesën të dobët, mi trego pak shenjat e qesës tënde. Tregtari këto gjëra i kishte treguar edhe më përpara. Por tani kur i tregon, ai thot, po tani më kujtua. Ja tani të sjell parat. Edhe ai kështu i merr parat e veta. Nëse Mesihu ibn Islam thoshte, nëse një mbret i kësaj bote është kaq i fuqishëm, saqë ka kaq shumë fuqi, saqë miqësia me të mund të sjell shumë gjëra materiale, atëherë imagjinoni se çfarë mund të bëjë miqësia me Zotin e Madhërisëm. Prandaj, duke gjetur fenë e vërtet, njeriu mund të gjejë të gjithë botën. Gjërat që sahabët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam gëzuan duke ndjekur profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i kanë gëzuar në sajt të fesë, e jo në sajt të botës. Por për këtë ka nevojë të kesh besim. Një besim i cili ta tërheq pëlqimin e Allahut. Një njeri që ka besimin e përsosur, si mundet që ai t'i largohet virtyteve? Nëse njeriu do t'i përfshi të gjitha aspektet e virtyteve edhe t'i zbatoj ato, atëherë vërtetësia, sinqeriteti, amaneti, takuaja, pastërtia, të gjitha do të jenë pjesë e jetës së tij. Edhe rrjedhimisht ai do të jetë i zgjuar, do të jetë
kërkues i dijes, do të jetë punëtor. Të gjitha këto gjëra do të jenë virtytet e tij. Kështu që ai do ta arrijë edhe botën materiale. Prandaj besimtari më së shumti duhet të përqendrohet tek lidhja shpirtërore, jo si ata të cilët këtë e thojnë me fjalë goje. Dashurinë ndaj Zotit nuk vjen me fjalë goje, por me zemër. Kur ndodh një gjë e tillë, atëherë njeriu mund të mbizotrojë çdo gjë. Derisa njeriu nuk e arrin kulmin në këtë drejtim, nuk fillojnë bekimet. Edhe në fe, kulmi ose përsosmëria është ajo që të sjell bekime. Mesiu premtues selam thoshte se në këtë ditë vetëm ata përfitojnë nga ne të cilët kanë lidhje të ngushtë me ne, ose kundërshtarët që kanë lidhje të ngushtë me ne për të na kundërshtuar, ose pasuesit që kanë lidhje të ngushtë me ne nga dashuria. Kundërshtarët e thjesht, hoxhallarët e thjesht, të cilët thjesht përmendin tek tuk emrin ton në kundërshtim, nuk gëzojnë ndonjë gjë. Por shikoni ata, Sanaullahu për shembull, ose Muhammad Hussein Batalvi, të cilët me mysh e shpirt na kundërshtuan, edhe ata Sanaullahu që ka qenë një hoxh i thjesht si bëri namin. Pra ka nevojë që njeriu tërësisht t'i nënshtrohet Zotit dhe të dërguarit të tij. Edhe në këtë kohë, nëse njeriu do të nisë udhëtimin e tij drejt Zotit, ai do të trajtohet prej Zotit në të njëjtën mënyrë siç ishin trajtuar njerëzit në të kaluarën. Por kjo përpjekje duhet të jetë e sinqertë dhe reale. Zoti nuk ka armiqësi me dikë. Ka nevojë që ne t'ia paraqesim veten tonë tërësisht Zotit të Madhërisëm. Të bijem te pragu i tij. Atëherë gjithçka tjetër do të gëzojmë vetvetiu. Dhe do të gëzojmë edhe atë përparim që është i nevojshëm për ne. Është si shembulli i atij që ulet para zjarrit, atij ngrohen të gjitha gjymtyrët e tij. E si mundet atëherë që njeriu të vijë para Zotit duke lënë gjithçka dhe të mos marr pjesë asgjë nga bekimi i tij? Prandaj kemi nevojë të bëjmë përpjekje për të arritur Zotin, të kuptojmë fen e dërguar prej Zotit të Madhërisëm, dashurinë e Zotit ta kthejmë në atë mënyrë për ne që ajo të jetë pjesë e vetvetishme e jetës sonë. Kjo pikërisht do të na ngrej nivelin e virtyteve tona, dhe më pas ne do të vazhdojmë të gëzojmë edhe përparimin material. Ne mund të bekohemi në mënyrë të vërtet vetëm nëse do të përpiqemi për të marrë dritën e Zotit. Kur do të bëjmë përpjekjet me një synim të fortë, me një angazhim të veçantë për të marrë këtë dritë, atëherë gënjeshtra që është një errësirë, vetvetiu do të largohet nga ne. Po ashtu edhe errësira të tjera, siç janë përtatësia, mashtrimi dhe ligësi të tjera, të gjitha do të zhduken vetvetiu, për shkak se ato do t'i zvendësojë drita e Allahut. Kështu, virtytet tona do të kapërcejnë nivele të larta dhe ne do të gëzojmë vazhdimisht edhe përparimin e botës materiale. Prandaj, në këtë shoqëri që jetoni, nëse doni t'i shpëtoni fëmijët tuaj nga dëmet e materializmit, duhet t'u angulitni lidhjen që ka feja, virtytet dhe përparimi i botës materiale. Me anë të këtij mësimi, ju do t'i lidhni ata me fen. Edhe ne vetë duhet të përpiqemi maksimalisht për të krijuar lidhjen e vërtetë me Zotin e Madhërisëm. Allahu na e mundsoft gjithë ne këtë. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina
يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.